19 zënës të shkollës së mesme Hamdi Bushati në qytetin e Shkodrës kanë marrë pjesë në konkursin ndërkombëtar të kuzhinës GastroAlp, në të cilin janë shpallur edhe fitues në disa kategori. Konkursi u zhvillua pak ditë më parë në Pallatin e Kongresave në Tiranë. Këtë vit ne u prezantuam në GastroAlp 3 me 19 nxënës konkurrent, të cilët u përfshin në të gjitha kategoritë e këtij konkursi. Është viti i tretë që ne marrim pjesë në konkursin GastroAlp. Gjatë këtyre 3 viteve numri i nxënësve pjesëmarrës ka ardhur duke u rritur dhe gjithashtu edhe pjesëmarrja në kategori të ndryshme është në rritje. Në vitin e parë ne morëm pjesë vetëm në kategorinë picajol, ku morëm edhe çmim. Në vitin e dytë u përfshim gjithashtu në kategorinë e kuzhinës në grupe, ndërsa këtë vit u përfshim në të gjitha kategoritë, nxënësit morën pjesë në konkursit në grupe në kuzhinë, në picajol, individual dhe në barmen. Drejtoria Lumana i tregon edhe kategoritë në të cilat nxënësit e shkollës Hamdi Bushati janë shpallur fitues. Në konkursin e barmenve, ne morëm vetëm certifikata pjesëmarrje, ishte hera e parë dhe eksperiencë re për ne, dhe si profil shkollet, është një profil i ri, kur ne akoma nuk kemi nxënës të cilët mund të marrin çmime, por ishim të gëzuar që patëm mundësi të marrim pjesë në këtë kategori, ndërsa në kategorinë e kuzhinjerëve individual ne morëm një medalje bronzi nga nxënësi Ylber Luli. Gjithashtu në kategorinë e kuzhinës, katër grupe morën medalje bronzi dhe këtë vit Ersi Troshani në kategorinë picajol për herë të dytë mori medalje ari.